السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemi një pyetje thotë nëse të shtit derisa je duke folur, a prishet namazi sepse kohën e fundit të shpesh mendoj të shtit gjatë namazit. Bismillah alhamdulillah wahdahu wa ba'd. Të shtitja nuk e prish namazin. Mi po gjatë namazit nuk thu diçka, nuk thu alhamdulillah sikurse që e thua jashtë namazit, për shkak një hadith pejgamberit sa që i ka ndodhur me një sahabi, edhe ka fola tër pejgamberi sa vasa mos i ka kry namazin, ka thonë ky është namazi se nuk flitën to, do të përveç asaj çka na ka mësuar pejgamberi sa vasa prej lutjeve dhe prej dhikrave kështu me radhë. Përndryshe të shtitja nuk e prish namazin. U sallallahu ala nabina Muhammed wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.